Në fund të drejtën, çdo musliman, kur vjen Ramazani, kur vjen muaj Ramazanit, gëzohet të imase. Dhe me i kjerë ti, ndoshta e ndjen një lloj poshtëtu, sepse grumbullim me si këto të Ramazanit, ndoshta nuk mund të bëhen gjatë të vitit. Për jetime si këto të Ramazanit, është e vështirë që të bëhen gjatë ditëve tjera të vitit. Vlezër dhe motra, ti që në Ramazan, ke falë namaz. Duhet ta dish që namazi është obligim edhe jashtë Ramazanit. Ti që në Ramazan, ke adhuru të madhin Zot, dije që Allahu i lartësuar duhet ta adurohet deri sa të ndron jetë. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Allahu thot në Kur'an, dhe adhuroje Zotin tënd deri sa të të vijë vdekja. Pra njeriu nuk duhet të ndalet me një xhuman, nuk duhet të mjaftohet me një Ramazan, por në gjithë jetë ajo duhet të jetë vetëm për Allahun e lartësuar. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuaj namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun e lartësuar. Ky duhet të jetë synimi besimtarit në këtë jetë. Pra me arritë të besimin e të madhit Zot, me adhuru Allahun e lartësuar, sepse për këtë qëllim jemi krijuar, siç edhe Zoti i gjithësisë thot në Kur'an: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun." Gjindët dhe njerëzit i kam krijuar vetëm që të më adhuroj. Prandaj vajin dhe motra ime mos e haro qëllimin dhe misionin e njeriu që kam këtë jetë. Pra ma adhuru dhe me ju bindë krijuesin të gjithësisë. Edhe këtë fitohet kënaqësia e kësaj bote, po ashtu edhe lumturia e përjetshme në botën tjetër, sepse Allahu i lartësuar premton në Kur'an që cilindo mashkull apo femër i cili bën punë të mira duke qenë besimtar, do t'i mundësojmë atij, thot Zoti i gjithësisë, një jetë të kënaqshme në këtë botë, një jetë të mirë në këtë botë. Edhe pas në fundin e ajetit në Kur'an, Zoti i gjithësisë premton për shpërblimet më dha në botën tjetër. Vllai i nderuar, motër e nderuar, njihe Allahun e lartësuar kur je mirësi. Shëndeti jot, jeta jote, pasuria jote janë nimetet e mirësi prej të madhit Zot. Prandaj, i falënderues ndaj Allahut të lartësuar. Dhe falënderimi ndaj Zotit të gjithësisë bëhet me bindje, bëhet me zbatuarjet e tij, bëhet me adhuru atë, me lumin urdhrave të madhit Zot. Kështu bëhet falënderimi ndaj Zotit të gjithësisë. Njiha Allahun e lartësuar kur jemi mirësi, kur jemi negativ, që Zoti i gjithësisë të kujtoj. Edhe ta lehtë mësoj, kur të jesh në vështirësi. Vllai, motra ime, nëse në Ramazan ke filluar se të vish për xhumat, dije që xhumat janë obligim edhe pas Ramazan. Nëse ke vazhduar në Ramazan, bosh vepra të mira, dije që veprat e mira vazhdojnë edhe pas Ramazanit. Allahu i lartësuar është i njëjti Zot, si në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit. Vëllezër dhe motra, ne jemi akoma në ditë të begata. Jemi akoma në net të begata, net me plot mirësi, dhe gjithë ne jemi në kërkimin e natës së madhe, nata e katrit, nata madhështore, ku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam përpiqej për ta kërkuar këtë natë. Dhe porositi të grupit Zotit sallallahu alaihi wasallam thotë: "Iltamisuha fil ashri awakhir, iltamisuha fil awtar." Kërkojeni natën e katrit në 10-shin e fundit. Kërkojeni natën e katrit në 9-ën peke. Dhe një pjesë e madhe e dietarëve thonë se ajo ndodhet pra në natën e 27, pikërisht në këtë natë që na pret, që lutim Zotin e gjithësisë të arrijë natën e katrit. Allahu i lartësuar për natën e katrit thotë:
ليلة القدر خير من ألف شهر ناطر كابت أجمال من سنين موعي نسالني يا كتر صوت جنسي صوت إنا أنزلناه في ليلة مباركة نجم سبريت ورات القرآن من النات تبقات فيها يفرق كل أمر حكيم نبقنات دانت تشكيت سكتيمت فيتورت روبت pra prej lokën mahfud, ndahën se në lokën mahfud janë shkruetur qysh para se krijohet pra unë edhe ti dhe kjo univers. Madhe motër, Allah me lartësuar do kimë në anëzëllamu fi lejtet i lëpatër, ne kemi zbritur atë Kur'anit në natën e kaprit, ku do që tjetë kjo natë? Kjo natë është brenda këti muaj, pra ku do që tjetë në do tjetë dhjetë netë të fundit Ramazanit, Dije që kjo është brenda këti muaj dhe kjo është muaj i begat, sepse Zoti që të sisto, shahru Ramadan e dhe ti unë si dhe ti i Koran, muaj Ramazanit, ku në të gazbritur Korani. Besimtari përpishet në këto net, që t'ja shëlloj natës së kaprit, që t'a shfrytëzoj natën në kaprit në apurime, me lutje drejtuar Allahun të lartësuar, me falë namaz si e si, pra që t'ja shëlloj dhe ta rishë përblime të kësaj nate. A ishe e Zotë që t'i kma që prej saj. E pyet Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, i thotë me kërku një Zotit, nëse më kuptoj, e ali pra natën e kapri, e daloj që kjo është natë e kapri. Qëpar të them? Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam i tha, thuaj, Allahumme inne ka afuun, duhibbu l'afwa, fa'fu anni, o Allah, ti e falës, e do falje, më falë gjuma, vlajim, motra ime, këto letë pra shfrytëzoj me lutje drejtuar krijuesit të gjithësisë, sepse Allahu i lartësuar është ai që i përgjigjet lutjeve, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, kur të pyesin ty robrit të mi për mua, unë jam pranë, i përgjigjem lutjes së lutësit prej më lutën mua. Kjo natë në të pranohen lutjet, prandaj mos u kurse, lutju Zotit të gjithësisë me sinqeritet, udhëruni estetik lekum. Allah më lartësuar të, lutë më një mua në përgjigjem ju. Imaginoje, Zotit gjithësisë, i cili në të thotë vetëm se të drejtën, vetëm se të vërtetën, Zotë Allah më lartësuar i lutë më një mua të përgjigjem ju. Atëherë, qëfar i mbetet robit, nuk i mbetet gjë tjetër vetëm se ti lutet Allah më lartësuar me sinqeritet, fedëruhu më hlesin, Allah më një jetë tjetër Kur'anit thotë, lutë ju një ati me sinqeritet, pra për të lutër Zotit gjithësisë, lutë ju drejt për drejt ati, me bindje të plotë, sa i përgjigjet lutjeve, sa e është që akë Zotë i gjithësis, për të cilin nuk ka asë që të vështirë. Vla dhe motër, para se të lukësh, pëndohu prej atyre në kateve që mundi kesh borë gjatimit. Pëndohu në këto netë dhe në këto ditë të fundit të Ramazanit, për qdo në katë që ke borë më parë, se ca Allahu i lartësuar të i që i fakë. Inna Allah e jafiru të dhënube gjemiha, Allah është ai që i fat të gjitha mëkatet. Dhe ne në këto ditë të fundit dhe ne të fundit duhet të shpresojmë më shumë ti tek Zoti i gjithësisë, sepse Allahu i lartësuar i cili na ka mundësuar këtë Ramazan, na ka mundësuar që të jemi edhe në 10 ditë të fundit, na ka mundësuar që të vim falem xhumat, do të thotë që Zoti i gjithësisë na do. Do të thotë që Zoti i gjithësisë do të na falë. Do të thotë që Zoti i gjithësisë na ka zgjedhur në mesin e gjithë këtyre njerëzve, që ne ti nënshtrohemi, që ne ti bindemi në sejdë atij. Allahu i lartësuar don që të na falë. Nata e katrit, vllaza motër. Nata e katrit, vllai im dhe motra ime, ka shpërblim të madh. Muhammedi alayhi salam thotë një hadith. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. كوش قالت ناطن كافي.
duke besuar dhe shpresuar në shpërblimin e Zotit. I falen ati mëkatet që ka bërë më parë. Duke besuar Allah në lartësuar se është Zot një i vetëm, pa pas shok, pa pas ortak. Duke adhuruar Allah në lartësuar një të vetëm, Zotin e gjithësisë. Duke besuar në shpërblimin e Allah në lartësuar, se ka shpërblim botën tjetër, ka xhenet. E pret besimtar një mirësi e madhe. Duke besuar në këtë besim, atëherë shmer shpërblimin e faljes së kësaj nate, pra që është fshirja e mëkateve. Vllazë dhe motër, në përfundimin e këtij muaji është edhe një obligim për besimtarët. Është edhe një obligim tjetër për besimtarët, i cili është sadakaja e fitrit. Të cilën Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë obligim, siç edhe vjen në hadith, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatel fitri sa'an min temrin au sa'an min sha'ir. E ka bërë obligim Muhammedi alaihi salam zakatin e fitrit, pra sa'an është pranësisht 2.4 kg prej elbi ose prej burme. E ka bërë detyrë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për sllapin, për të mirin, për mashkullin, për femrën, për vogël, për të madhin prej muslimanëve. Dhe ky sadakaja e fitrit nxirret pra një ose dy ditë para Bajramit, para faljes së Bajramit, deri para se të falet namazi i Bajramit. Është detyrë nxjerrja e tij për çdo musliman. Qoftë ai i madh, qoftë ai i vogël, qoftë mashkull apo femër. Dhe nxjerrët prej ushqimit bazë që ne kemi, siç është mielli, orizi, makarona, pra ushqimi bazë që nxjerr për çdo pjesëtar të familjes tonë. Dhe ka detyrë i parë i familjes të nxjerrë për secilin prej anëtarëve të familjes së tij. E mira është që çdo njëri këtë sadaka ta çojë aty ku e shef ai që ka nevojtar, dhe më mirë është brenda fisit të tij. Sepse sadakaja në moshës së tij pra ke shpërblim, ndërsa kur e jep ke fisin pra ke shpërblimin e sadakas dhe shpërblimin e ruajtjes së lidhjes me farefisnore. Prandaj çdo njëri e nxjerr sadakan e fitrit pushim dhe ja qonë aty ku ai e shef pra se është më nevojtar. E nëse në punë nuk arrin, nuk di se ku ta çosh, atëherë duke e xhamia, pra është këshilli i xhamisë, të cilët çdo vit, pra për ata që nuk kanë mundësi me çu vet, atëherë sjellin këtu dhe sjellin pra para, dhe ata i blejnë ushqimet, ju ja çojnë të varë. Shumën që e ka caktuar pra komuniteti musliman për këtë vit është 4.000 lekë për person. E lusë Allah me lartësuar që ta në mësoj të arim në apë ta, të arim që përbime të asaj në apë, të arim për këtë muaj me gjënave të farë. Në pas, Zotë i Gjënësit në Koran, në përfundim të këti muaj, ka caktuar edhe të diçka tjetër, që është sunet, me përëndimin e dilit, pra të ditës së fundit të Ramazanit, që është nata e Bajramit, fillojnë tekbiret. Wa li tukabbirullaha ala ma hadakum. Dhe të madhëroni Zotin tuaj, pra që urëzoj. Pra na urëzoj Zotin që të zisë me agjeru Ramazanit. Dhe në fund vjen festa jonë, që është ditër Bajrami. Bëjmë tekbire se sunet, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Këto i bëjmë pra në përëndimin e djelit, të ditës së fundit Ramazanit, që është natë Bajramit, deri para se të falet Bajram. Vllai, motra ime, ne si musliman i kemi dy festa, ku në tokë ma adhurojmë Allahu dhe lartësuar. Por Muhammedi alayhi salam shkoi në Medinë, i gjeti Medinë siç kishin festat e tyre, dy festa,
Kullë do, gëzonin dhe festonin fëmijën, Muhammed alayhi salam. E pyet Enesin, i thot, çka janë këto dy festa? Tha i dërguar i Zotit, kam bërë çështë kohën e ignorancës. Muhammed alayhi salam, tha, ju a ka se vendosur ato Allahu me dy festa më të mira, me Fitr Bajramin dhe Kurban Bajramin. Vllazë e botër, në ditën e Bajramit, i dërguar i Zotit sallallahu alayhi wasallam urdhëronte që të ndihmin